kam dëgjuar në një intervistë ke thënë që amaneti që t'ka lënë baba yt është mos ngri kur dorën ndaj një femre dhe ndaj një fëmije. Po amaneti në nënës tënde? Amaneti i nënës time ka qenë gjithmonë që të mos mashtrosh, të mos gënjesh dhe të dush njerëzit me fundin e barkut. Mama ime edhe gjyshja më kanë thonë që po e deshë një njeri me fundin e barkut, Zoti ka me ta nxjerrë për para syve dhe i besoj 100%.